Morën, i dërguan në komisariat edhe mu janë të këtu, kështu që vazhdojnë misionin pasqyrën sa të mundit se ne jemi Jo ta dëgjojmë, ja ta dëgjojmë, ja ta dëgjojmë nota. Ça po më thua Izet se s'po dëgjoj? Ne na morën, policia është siç e shihni, fokuson edhe me kamera, ka marrë protestues për një protestë jetike që është për ne. Shifeni, fokusojeni kamerën, janë të prit, i kanë shoqëruar disa persona në komisariat, ndër ta edhe mu po më presin aty, tash jam të shku. Kështu që vazhdoni misionin, pasqyroni ta dinë njerëzit se jemi të gatshëm me shku edhe në burg edhe me paktën aty është rrash, nuk është me gropa, siç e shihni rrugën më vonë që besoj do shkoni edhe ju të kaloni. Do ta vazhdosh protestën? Po protesta nuk ndal, nëse një do ngelet besoj që dhajmit ka me dal rrugë, o të shkojmë gjithë atje bashkë te burgu, se vetëm burg, burg, burg jemi mësuar me këto kohët e fundit, ose të bëhet diçka për rrugën, se ne nuk kemi zgjidhje tjetër. Tash po ju la, vazhdoni pasqyroni sa të mundni, faleminderit për vizitën. Faleminderit. Atëherë do kërkojmë vetëm 5 minuta, do ta shoqërojmë Izetin atje që të shohim çfarë do bëj policia. Vetëm 5 minuta, mbajni një minutë, lutem, mos mu largoni, lutem. A ka ndonjë prononcim arsye e shoqërimit zotëri? Do të sqarojmë komisionin. Da sqaroni Jo, në botë, jo, po, adi. Jo, gjoja kena kry detyrën.